Tani raundi i fundit i kësaj lojes autogol. Dy aktoret, shohim Adriana dhe Qëndresa. Gati, Qëndres, Miro. Le të filloj loja. Një. Loja starton. Fillon edhe raundi i tretë, Qëndresa kundër Adrianës, shohim për një minut kohë, sa do të shënojnë, goli i parë për Qëndresën. Po lemi taj. Ja ku është edhe goli i dytë. Tre gola deri tani. 40 sekonda deri në fund. Goli i katërt për Qëndresën. Bravo, bravo. Edhe i pesti, 30 sekondat e fundit. Bravo, bravo, bravo. 6 gola deri tani. Bravo, bravo, bravo. 7. Bravo, bravo. Bravo. Shtylla e ndalë të herë, 20 sekonda deri në fund, 7 gola, ja ku është për pak i teti. Ja ku është i teti tani, 15 sekondat e fundit. Shtylla edhe njëherë. Edhe njëherë. 5 sekonda deri në fund, 8 gola deri tani për Qëndresën, ja dhe goli 9 dhe ka përfunduar. Ja, shku, jo. Nën shënime. No, no, ja. Nën shënime, Qëndresa. Po së merë me Ndryshe, ju njoftoj që ako shpia ka rekordin e dytë, edhe Qëndresa prej femrave është rekord. Edhe për këtë që kanë marrë pjesë Për këtë femrave që kanë marrë pjesë deri tash është rekord Qëndresa. Bravo Qëndresa. Që të mani të kama, ta që ta ta Po ja vdëm me... Qashtu? Desa e mora, dhe na pikën. Hajde, s'përi dhe Adriana, Adriana s'dhen. Adriana një gol ka me jep edhe maksimumi është mirë është. Ku, se më në ka shlak. Gjithçka është gati, mundeni... E, a ka mundësi mos përzihen ato? Këta, okej. Jo, se e dina e ku Po, ej. Nuk ka. Hile s'ka. Nëse don, nëse si e sigur mund të Xhevdetin me lon me lut. Në vend teje. Jo, jo. Kjo lum, kjo lum. Po, a, po të Xhevdetin me lon. Xhevdeti, jo, bre, çfarë. Okej. S'ka me thon, s'ka me thon për. Për s'ka me thon. Për shanimi me dykim. U, po, gjithçka është gati. Adriana është gati, le të filloj loja për Adrianën. A di që të bëjnë kështë përsh? S'bë me thonë përsh, se ja hup lojën. S'bë mi full. Mos e bëni nervoz, lene të qetë. Atja... Loja starton. Fillon edhe minuta për Adrianën, shohim. Ja ku është goli i parë. Duhet të shënoj 9 herë së paku për të nxjerrë pikë. 50 sekonda i kanë mbetur deri në fund. Një gol deri tani, ja ku është i dyti. Ma shpejt që janë i topat, 40 sekonda deri në fund. Dy Jo, gola mos për shpejtoti. Adrianën. Mos fol more. Fol sa dush o doj, qysh mos fol. 30 sekondat e fundit. Ja ku është goli i tretë. Ma shpejt topat, et, ma shpejt. Që për mas i ki, për mas. 25 sekonda. Gol, gol. 4 gola. 20 sekondat e fundit, Edi topat për mas i ki, Edi. Bravo. 15 sekonda deri në fund. Hajde se moderatori është për ty. Bravo! Ja ku janë 10 Edi, sekondat e fundit. Po shpejto. Po që të topi ma shpejt! Ma shpejt që janë i topat. Që t'jani topat ma shpejt. Përfundoj loja. Përfundoj. Qarë shumë. Jo, une dy topa aty në Shumë skemë. afer ishte Adriana. Adriana! Adriana! Adrian, Ja, Adrian, për një me, ja mor tamam, ja mor dorën, veç edhe 5 sekonda të kishe Po pas e ti kishe jam fitu. i po, ai ma gjujke aty, Grejt më anët. bëjshin kështu ndeshje Grejt topa. anët kundër kësaj. Kejt. Ne kundër kësaj, kamerman kundër kësaj. Kejt jeni kundër meje. Kejt.